Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare. Jemi në prag të festave, nuk do flasim sot për ngjarjen e të Eintës. Do flasim për një emër dhe për një ngjarje që përket të gjitha korave. Është modeli i gruas që frymëzon, modeli i njeriut të jashtëzakonshëm shqiptar që ne nuk e njohim, sepse ne nuk e njohim njeriu kundërshtues i cili nuk kundërshton se do vëmendje, nuk kundërshton se do para, nuk kundërshton se është kundër, por kundërshton se ka një ide tjetër. Do flasim sot për Musine Kokalarin, Musineja jon, e kemi titulluar këtë emision. Do ta bëjmë me një zonjë studiuese e cila është duke shkruar një libër që do të botohet sa afërmi apo së largëmi në momentin e duhur në Londër. Ajo është studiusja shqiptare, zonja Nashi Bruker. Kënaqësi, mirë se erdhët. Faleminderit, Rina. Kënaqësia është e ime dhe jam shumë e gëzuar në fakt që emisioni është ka emrin Musineja jon. Nuk ka titull më të goditur. Faleminderit. Jam impresionuar. Jo, po e mendoja, në emër dhe mbiemër, okay, është bukur, gjithë e dinë që është Musine Kokalari, po në fakt është Musineja jon. Është shembulli i jo thjesht i vajzave dhe grave, se kjo nuk është e mjaftueshme, nuk ka gjini shembulli, është shembulli i njerëzve të lirë. E tillë ishte Musine Kokalari. Absolutisht, totalisht me të. Lutem, më shoqëroni me fotot, ju më keni sjell shumë foto i pjesë të cilave shumë prej të cilave ju do të përdorni në librin që do të botohet në Londër. Më sollët disa prej tyre nga materialet që keni tek unë. Më sollët një libër për cilin ju falenderoj, është Musine Kokalari, letërkëmbime, shënime, kujtime, të përgatitura nga Bibika Kokalari, zonja cilës ju dhuruan, ju lanë prej Musines. Bibika ka... dhe Platoni. Dhe... Që është Platoni është burri, burri i saj. Bibikës dhe Platoni është kushuriri i Musines. A ju ja lakë sepse besoj të kata? Po. Po. Dhe kjo më bëri shumë për shtypje, fakti që besonte jo vetëm tek njerëzit që po i linte shënimet e saj, po ajo besonte tek fjala, ajo besonte tek shënimet, besonte tek krimet e saj. Besonte, kjo vajza ndrimtare e para 44-s, në këtë foto, e cila kur po shikoja këtë foto, të lutem më ndihmo me fotot para 44-s të Musine Kokalarit. Ja. Këtu është në Gjirokastër ashtu, në Virua është këtu. Ato fota nuk besoj, ato janë gjitha në Tiranë dhe në Romë. Kjo nuk e di. Kjo është 12 nëntorit të 24-s. Atëherë fotoja që ajo po pushon mund të jetë në Romë, ndoshta. Mund të jetë në Romë. Po. Por duhet të themi një fakt që Musineja e la Gjirokastër në vitin 1933 dhe kur nuk shkoi më. Nuk u kthye. Nuk e pa më vendin e saj. Mendova, unë po mendoja që ajo ishte në Gjirokastër, në fakt, e kam gabim. Më trego lutem edhe fotot e tjera gjithmonë të vitit 44, të para 44-s. Më ndihmo me të gjitha fotot, kam dhe fotot e tjera, kur është në Romë. Tu është në Romë. Me kunatën e saj, dhe kam zgjedhur këtë foto vetëm ta shoh përse nuk e shesh shpesh duke buzqeshur. Po, e vërtet, këtu po buzqeshen ndryshe nga të tjerat. Edhe po ta shoh. Po e fsheh buzqeshjen, ka këtë. Po e fsheh. Ka këtë. Po është shumë interesant. E sheh tamam të çlirë, të gëzuar me familjen e saj. Është Musineja që ne duhet njohim, atë anën humane të Musines. Nuk është shumë për shumë kohë është prezentuar se vetëm se viktimë e komunizmit. Për Musineja është më e madhe se vetëm viktimë e komunizmit. Këtë do doja të bënim sot. Dhe jetoj më gjatë. Në fakt, fitoj, pamvarsisht se me fjallë diqë për para se komunizmi u shëmbë. Po, idetë e saj fituan. Këtë do doja të bënim sot. Mos të flisim për viktimën, por për modelin. Absolutisht. Por, jo, pa diskutuar faktin që çfarë ndodhi asaj pas 44-s, por duke ngelur tek modeli. Tek modeli. Çfarë tregon tek kjo zonjë? Për shembull, tek ajo foto që dua të rikthehem më njëherë, kur ajo mbulon të qeshurën, është me kunatën e saj, se shtoni ju, është me familjen. Ndërkohë që mua më ka bërë përshtypje shumë tek libri që lexova, më ndihmo me foton ndërkohë, do doja të mos largoheshin fotot nga ekrani. Lutem, kjo foto do e doja përsëri. Kur po lexoja tek libri i përgatitur nga zonja Kokalari, zonja Bibika, në një moment tregon se buri i saj e ka ftuar të jetonte me të në shtëpi, buri i Bibikës, kushëriri i saj. Dhe i thot, hajdeni, thot, të jetosh me ne në Kavaj. Dhe ajo thot, më falë, lutem mos ma përsërit më, sepse unë e kam larguar mundësim për të jetuar, për të ambientuar me familjen. Unë nuk e di si jetohet në familje më. Kjo është historia e dhimbshme e saj, po duhet përmend disa gjëra, duhet ta filloj pak me komedi.
Kur them komedi është ma mërmëndja se ke hasu në librin e qiftit kokalari aty. Kur shkon të dentisti, Musineja, nga i nati, se edhe nga dhimbja që do i shkull të dhëmbjen e kafshon dentistin. Por, kjo ka një gjë që lidhet me mua, me fjallë. Ose është një nga gjërat që thash, oh, me fjallë, kam diçka që mblidh me Musinen. Kur linda djalin, kafshoa doktorin kra. Po, ashtu Musineja është një nga këto zonjat që nuk e fsheqe, nuk e pëlqen të gatuaj. Dhe nëna e saj për para se të largohet në fakt nga kur ishte ajo në rëshen i thot, pasi nëna e saj gatoj byrekun e fundit për Musineja i thot, ah, bia time, ti nuk gatuan, nuk ditë gatuan. Nuk ere shpangra. Me fjallë, dhe të vua të përmen një dy gjëra interesante kur Musineja ka lindu në vitin 1917. Në të njëjtën vit ka lindur John Kennedy, presidenti që u bra në vitin 1963. Në të njëjtën vit kanë lindur Indira Gandhi që dhe ajo u bra në 1984. Në të njëjtën vit ka lindur Charlotte Salomon, një nga piktoret izraelite që faktik kishtu ekzekutua në Auschwitz në 1923. Po e përfshinë këtë plejad njerëzish që Musineja ose a i bres që Musineja ishte si këta njerës progresive, por me fjallë mund të flasë edhe. Edhe një gjithë tjetër që fotot nuk janë. Nuk e tregojnë dot. Nuk e tregojnë dot. Edhe pse unë do doja të mos largoheshim nga këtë, e sa më pëlqen këtë foto, sa shpenguar është. Do flasë. Sa shpenguar është. Por janë të disa gjëra duhet parakisat e anën humane të Musinejës dhe të familje saj. Nga jo që ishte fëmija i vogël, baba i saj ishte 23 vjeç kur Musineja ka lindur. Dhe familjarët më tregojnë që kur vinte baba i saj, kur erdhen në Gjirokastër, sepse këto familje, shumë familje erdhen në Gjirokastër, o erdhen në Shqipëri, sepse ishën patriot, se donin të ndërtonin Shqipëri. Ga vini, Musineja vetë ka lindur në... Në Adanatën në Turqisë. Në Turqi. Por familja me vjellë si shumë të tjere në atë kohë, erdhen se donin të ndërtonin Shqipëri, dhe kjo e shumë e rëndësishme. Por, me gjithat e, babaj, me gjithat e të flasë për Musinen, me fjallë, pse Musineja është personi që ta përdorim së shembul, exact, si që thua dhe vetë. Është pse, kur vinte babaj saj nga puna, të regojnë, me fjallë, familjarët, i binte derës, poshtë, edhe gratë, nëse dhe djemëve shkone lartë, të shto, oh, erdi beu. Edhe i merte Musinen në preherën e ti dhe i këndonte. Pra, kjo do tjetë, ma në mendoj unë, shtysa që Musineja filloj të bëhesh një nga etnografet e pare në Shqipëri, që enda nuk njëhet si etnografe. Po, nuk njëhet, për qëfar tjetër nuk njëhet, Musine Kokalari? Sepse, edhe cili është problemi, këtë duan në fakt, duan vetëm një moment të ndaloj të kjo foto dhe do rikëthejmë të vepra e saj, e vetëm një foto për cilën njëhet, dyshit lutam, kalot e kë lista 2 e fotove, sëpësa ju është e vetëmja foto për cilën njëtë Musine Kokalari, ne ka i dim për e saj. Ato foton e famshme të gjyqit, dhe unë e rapar që më pashtë të fotot e tjera. Dhe unë, atë kam foton simbol. është foto e gjyqit të saj, të lutë e mëndimore e gjia. Pa. Në këtë, nuk është pikrish kjo foto, se këtu është shëruar, më jep komplet në gjithë ekranin, më jep foton e Musine Kokalarit. Në largoj një moment, lutëm, dhe mbushë ekranin me foton e Musine Kokalarit, kura jo thot, unë nuk jam një komuniste dhe kjo nuk është një krim. Musine Kokalari, kjo është foto e famshme e gjyqit, për cilën nuk e kam pasur, kjo është foto që nga është marrë, dhe më thëmë nga arkivat, si ka ngellur kjo foto? Kjo është foto e jashtëzakonshme, kjo është i foto filmi. Absolutisht. Kjo foto ka qenë në Ministrinë e Punëve të Brendshme. A kjo është gjetur atje? Herë shpaqesh, herë hiqesh, kur njerëzit shkonit të vizitojnë Ministrinë e Punëve të Brendshme. Për qa kohë e po flasit? Kohën e komunizmit. Në kohën e komunizmit ka qenë kjo foto? Po, si pjesë e opozitës që ishte asgjësuar. A, kjo ishte në fotot e kuptoj? Po, dhe me fatë kjo foto është ruajtur. Po, kjo është një foto e jashtë e kohë? Dhe kjo është e fundit foto. Të lutëm, se mund të kemë në ekran foton? Pra, është nga fundët, vërtet, me fjallë,
Shumë do me thëmë se në shumë aspekte. Por, do të regoj një historit vogël për këtë foto. Kjo foto është montuar dhe është montuar nga një gazetar dhe autor libra që njohur në Angli, miku im, James Bartemelo. Edhe ai e ka bërë këtë foto dhe kjo foto tani që kam sjellun tek ju është në zyrën e muzeumit që me shpres të bëhet fizikisht në Londër, që do quhet muzeumi i terrorit totalitarian, me fjalë. Kështu që është në atë zyrë, çdo person që punon në atë grup për të ngritur këtë muzeum, kur hyn në zyrën e tyre shef foton e Mussolini Kokolarit pra është në Londër. I lutem, do të lutesha prapë regjis, kam shumë nevojë që kur flas për këtë foto ta kem, domethënë është fotoja për cilën po flasim. Të lutem, më ndihmo që të kem foton. Sepse vërtet është fotoja simbol e një njeriu i ka të thënë atë gjitha, dhe më thënë, nuk ka nevojë fare të flasë, kur shikon këtë foto. Unë kisha, nuk e dija që ishte foto që ekspozohej, sepse kjo foto, kisha menduar që ishte fshehur ekspozimit dhe dolin mbas 90-s, sepse kjo është foto që flet vetë, kjo e thotë të gjitha. Po, është ekspozuar shumë herë, dhe shumë herë vihesh dhe hiqesh në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Vetëm disa ditë, më duket se dijen të them të drejtën. Kastrio Dervishi nuk e di, a e di, me fjalë që është një nga studiosit që studion me fjalë historinë komuniste. Edhe vuri në Facebookun e tij një foto ku ishte një grup ushtarësh dhe disa foto në mur. Në të majt atje ishte grup, është kjo foto e Mussolinis me dy gratë tjera, por unë nuk e përcaktoj se cilat janë ato gratë tjera. Unë vjen keq, në fakt, ndjes, ju s'keni lidhje me çfarë mendoj unë kam mendimin tim, po mua vjen keq që opozita shqiptare, që zonjat si Mussolinia, që zonjat e rëndësishme të këtij vendi apo zotrinjtë e rëndësishme të këtij vendi kanë ngelur në dorë të hajdutëve të arkivave. Ata kanë treguar një pjesë të tyre të historisë, duke e bërë të padashur për pjesën tjetër. Ka njëra si kun që nuk e kanë ditur historinë. Ju siguroj që unë se kam ditur, isha fëmijë atë kohë. As një se kemi ditur historinë. Ne nuk e dinim historinë, por historia treguar gjysmën për gjysmën për këtyre njerëzve që duan të marrin fonde, ka qenë dy herë vrasëse, ajo ka qenë po aq vrasëse si ata që vranë Mussolinin. Në kjo është e keqja e tregimit historisë, të treguar nga njerëz të padenjë, ata na lanë neve pa mundësinë e dytë për të pasur njerëz si Mussolinia. Gjëja që nuk kam kuptuar është më sakt, jo se kam kuptuar, po nuk e kam ditur, është pse u kthye nga Roma? Pse u kthye nga Roma? Pyetje me vende, është tepër interesante. Mussolinia është një nga anët tjera që nuk e njohim, kemi njohur të Mussolinis, ose ende nuk njihet, është Mussolinia ishte e para dashuri që provoi ishte kur ishte në universitet. Nuk tregon emrin e vërtet, po inicialet e një djale që quhet PT, italian, sigurisht, edhe ky italiani i shkon në luftë në Afrikë. Mussolinia ishte pacifiste. Një anë tjetër që nuk njihet e Mussolinis dhe nuk është biseduar, ose nuk është analizuar që kjo ishte kundra luftës, ka qenë gjithmonë kundra luftës. Por dashuria e këtij ideali nuk u korrizua sepse e ama e djalit e gjykonte vetëm se ishte shqiptare. Një nga arsyet. Me fjali e disa nga arsye. Edhe kjo e bëri Mussolinin që të bëhesh, të kupton të lirin individuale. E ka thënë diku, e ka shkruar këtë gjë? Po, është në libër, po. Është në kush? Po, janë në dorëshkrimit e saj, jeta ime universitare. Në dorëshkrimet e saj? Në dorëshkrimet. Janë botuar diku? Janë botuar librin në vrosë shehut, dy vëllime. Dy vëllime. Edhe pas kësaj ndarje me këtë djalin italian, me fjalë, jep shumë arsye aty përse ndahet me këtë djalin italian, dhe më thotë, më mirë që undam, thotë, më mirë që undam, dhe më fletë për, me fjalë, se sa jeta është dhe e trisht. Por, qëfar gjenë Mussolinia, qëfar është e vazhdo, e mbanën të entuziaste dhe që të angëzoj jetën është shëtitjet pa masë në Romë.
të shëtitë kudo, në çdo vend. Me siguri dhe kjo fotoja e varur këtu është një shëtitje. Fotoja kur është ke pemët, unë mendova në Virua. Në vendet në Rom. Në vendet më të bukura, por ka edhe një gjë vetëm një gjë tjetër, një fakt tjetër që përse shtash duhet njofim anën e Musines, anën humane, shkon në një lagje më të varpër të Romës, atje ku kishte gra të zbathura, ku kishte gra me shumë fëmi, gra fëmi që shtisë në rrug pa pak putës, varfëria ishte në rrug, rrugët ishin të pista, dhe qëfar bërë një dit ullet në mes tyre, dhe aty e gjenë policia, dhe arreston e me në qonë në kuestur, si që thoshim në atërë, dhe thot kush je, deri sa merë siel dokumentat se kush ishte. Dhe këtë shembul duhet a lidhë dhe duhet a krasoj musinën me George Orwell, që ka shkruar 1984-ën, që George Orwell ishte një nga njerëzit që në vitet 1930 ishte njeriu që shpenzonte me dëshirë, zgjitet shpenzonte natë, dhe muaj të tërë me njerëzit që flinin jashtë për të kuptuar njeriu në varfër, jetën e ti, jetën e ati që dhe asaj që ishte braktisur ose kështë braktisur jetën. Pra, Musineja është më shumë se një viktim, është shembul, model, si që përmënda. Jo, po folëm për, po e trajtove vetëm si viktim tjetëri, nuk e vëmë në dëshim që ishte, ishte viktime e kauzës sësaj. Por, po të trajtove në si viktim, ajo do jetë për një palë, të tjere nuk do e duan, se që janë të ndarë e gjërat në Shqipëri, nërko që e është e model, po ta marë si model e është për gjithë. Absolut. Modeli një riut që ditë këtë mendimin e vetë. Nëse ne ku kalari kështë mendimin e saj. Absolutisht. Në një vënd ku nuk beson që gratë ka mendim, a nuk beson akoma. Totalisht. Por të këthem të pytja jote, se ende nuk jam përgjigjë pytjes të ndë, pse erdi në Shqipëri? Pra, pas kësaj ndarje, me zipret këthehet në Shqipëri. Dhe vjen në mars të, kur më baroj, më vjen mas, do tjetë mars në 1920-ës. Por ndoshtë në 1939, në 1920, ndoshtë nuk jam totalisht e sakt. Edhe me zi pret që të vinë në Shqipëri. Edhe vinë në Shqipëri me fjallë shpreja të mos disorientimin fillimisht me familjen dhe jetën në Tiranë. Por ka një moment prap tjetër të veçantë, se si e përshkrua në ditarët e saj. Thot që dola shëtita, shkova në përshtëpit Tiranës e ato shpit thjeshta përdhese, ose një katëshe, duke se donte ishte në kërkim të etnografive, të këngve folklorike, të gjithë Shqipëris, ku do që mundej. Edhe përshkruan një moment kër shef një nën që ushtjente me fmi, ushtjente fmi në saj si për fmis me fjallë, unë kam i denjë se si mund tishtë edhe imajë, dhe përshkruan rrugët e pistat Tiranës, përshkruan njerëzit me fjallë, me kostume tradicionale, dhe thot me fjallë. Edhe atje ku është e shëmtuar, edhe atje ka bukuri. Dhe kjo është tepër interesante. Për ne them që Musinene nuk e njohim për gjërat që duhet a njohim, për do gjërat e thjeshta që e bëjnë njeri, e bëjnë të dashur, e bëjnë motor, e bëjnë nan, e bëjnë shoqe, e bëjnë shoqe studente, studiuse. Umberto Eco, një nga filozofit italian, ka thënë të njëjtën gjë, për edhe atje ku është, e thot, bukuria është e mërzitshme, thot, është e bukur për bëhet e mërzitshme, kurse atje ku është e shëmtuar, thot, është më interesante. Pra, Musineja është, kishte ide progresive, nuk kishte tradicionale që vlerësojmë këtë gjë dhe kaqë, nuk lëvizime, për gjithmonë i, si themin, i rishikon të ide të saj. Pra, prandaj u kthyet, nga dashuria për vëndin, dashuria për atë dheun, dashuria për familjen. Jetoj në Tiranë. Nuk kjo e më në Gjirokastër. Nuk, familja, as Musine Kokolari. Po shtëpia në Gjirokastër, shtëpia që ka jetu, shtëpia e Musines në Gjirokastër. Me sa di unë, me fjallë shtëpia pas komunist, pas luftës, ishte dhe njerëzve të tjerë, si që ishtin të gjitha shtëpit e njerëzve që... Po tani? Tani ishtë, si që është atje muret kanë gjelur fatkejsisht. E po, Musine Kokolari meriton të këtë muzeun e vetë, në Gjirokastër? Një kushurire asaj e largët ka është munduar të ngrej një muzeun, me fjallë dhe munduhet me informacione, por diçka nuk ka pasur një tragjedi të vogël, pra e ngriti si muzeum shtëpina asaj, por i ra flaka në 2014 në fatkejsisht.
Shtëpia u doq në 2014. Shtëpia u doq fatkeqësisht. Dhe tani përsëri duhet nisur nga e para. Përsëri duhet nisur nga para, është me fjalë thuajse gërmadhë dhe njerëzit un kam qenë atje vjedhin çdo ditë te gurët. Kur ke qenë? Un isha 10 para një viti, sa un kam një vit që studioj jetën e mosën e kokalarit dhe kam shkuar, kam rresur çdo gjurmë që ajo ka ecur. Do uroja që kur të dalë libri të ketë edhe shenja jete nga shtëpia. Doja uroja shumë, është shumë e nevojshme. Qeveria, një vend ku ti shka. Me që jemi këtu në këtë mision, uroj dhe shpresoj që ministre e kulturës, nuk e di çfarë është grua apo burr, më fjalë të shikoj dhe për një grua si mosin e kokalari, jo vetëm por të promovoj jetën e asaj, se ne na duhen njerëz si mosin e ja. Jo ne, po të gjithë botës. Nuk e di nëse ministra e kulturës në Shqipëri e kupton këtë gjë, por gjithsesi unë uroj që ai që kupton ta bëj. Kemi nevojë për mosin e kokalari. Le të japim mesazhin. Kemi nevojë për atë zonjën atje në ekran që është mosin e kokalari. Kemi shumë nevojë për të. Dhe tani dalojmë dhe tregojmë shkojmë në sepse kemi ndarë të gjitha fotot. Siç mi keni sjell ju, do duhet të sillni në ekran. Lutem regjia më ndihmo me pikën 3, sa unë them regjia, po unë, mua nuk më lejohet të di kaq pak për mosin e, që është tur pa fund. Po arfitrojnë regjia që nuk di asgjë fare, sepse është janë të rinj të cilët nuk e njohin, nuk ka si ta njohin, dhe deri tani po ngatroheshin për një foto. Por kjo është e keqja se si ti shuhesh kur ti je një zjarr që i duhesh gjithëve, siç është mosin e. Prandaj unë dua që qoftë edhe një njeri që shikon këtë emision, të jetë njeriu dur që e kupton rëndësinë nevojës që kemi ne për mosinën tonë. Kalojmë tek treshi që janë dorëshkrimet e mosinës. Dhe ju i keni të gjitha. Po. Po. Për çfarë bëhet fjalë? Çfarë dorëshkrimesh? Është ditar, është çfarë? Tash keni ju. Këto janë dorëshkrimet e mosinës që janë lënë çiftit kokalari që ende për momentin janë me zonjën Bibika Kokalari. Po, domethënë ju i keni marrë të gjitha këto nga zonja Bibika Kokalari. Po. Mund të dalojmë vetëm një moment për të kuptuar pse ja lak pikërisht asaj? Më thënë, unë e kuptova nga libri, se si në fund të jetës, zonja i shkon në spital, riafër, kujdeset për të, po qësës i është një besim i madhë, të jale është këti njeriu dhe as kuj tjetër. Me sa kuptoj unë, mosin e kokalari, para se të vdiste qifti kokalari, janë kushurin të afërt fare. Kushurin të afërt, ishin të vetëmit njerës që ajo, me fjalë, donte, dëshiron dhe kishte dëshirë që ata të merrin çdo gjë që ajo kishte. Mesa, kështu e kuptoj unë. Më përri përshtyp edhe një gjëtë, lutem, nuk e di, nishte një moment në libër kur thotë që bas tekjes ju lutem më qoni në arkivin e shtetit. A, për, interesante, më fjalë mirë më bërë që më bërë këtë pytje, se dhe kjo ka shumë rëndësi. Kur them ka shumë rëndësi, ka shumë rëndësi, sepse puna asaj ishte etnografike, krijimtaria e saj letrare, sa u tund jeta, pra përshkruan një dasëm gjëro kastrite, është etnografike, por është ngre probleme sociale, ngre probleme që gruaja ishte izoluar, që një vajza martohet pa vetëm me pëlqimin e prindrit. Me fjalë, unë e rekomandoj ta lexosh sa u tund jeta, aty do mësosh me të vërtet se si kjo grua ishte, nuk ishte vetëm një politikane që u bë për momentin ndoshta nga dhimbja e humbjes së vëllezërve. Mosineja ishte një etnografe, ishte një studiuese, ishte letrare. Edhe ai kishte, me fjalë, në librin sa u tund jeta, po ta shohësh janë mbi 270 këngë të regjistruara. Por ka vetëm dhe ka dhe një gjë interesante që, me fjalë, është një nga letrat e ku përmendet Kadri Hasbiu. Një nga fotot. Ska problem. Të do shkrimet për plasë? Ja, Kadri Hasbiu, bravo. Kadri Hasbiu, po ta lexosh me fjalë, thotë. Se kuptoj. Thotë kështu. Kadri Hasbiu, se çfarë bëri me fjalë Kadri Hasbiu, në qofë se nuk të kështë e bërë lojën e sigurimit, thotë, këto punët e mija, thotë, do të ishin, sepse janë kulturë populore, pra do të ishin me përmbajtje etnografike folklorike. Pra Kadri Hasbiu, me fjalisht e personi që disa ja dha asaj dërshkrimet nga burgu, disa ja mbajtën. Përëndaj e thot këta ajo, e përmend. Pra, dhe puna asaj, përëndaj e thot në libur që e përmend në letra aty që... letra... Milini ka arkivi. Jo, mua më mori përshkive kënë gjë. Me Sotir Kolean, sepse Sotir Kolea ka qenë aji që e mësonte atë të shkruante, e korrigjonte punën e saj dhe ata bashkëpunonin bashkë.
Pra ajo e dinte rëndësinë e punës vetë. E dinte që do kishte një ditë vlerë kulturore. Nuk, me fjalë për ne kemi që ne duhet të Më fjallë, është absolutisht kjo që programi që bënë juve, unë e vlerësoj jashtë mase, pse është karënësi, më fjallë. Ne si popull kemi nevojë për këto figura, jo vetëm për emrin, por për vlerat, për trashëgiminë që ka persona na kanë lënë. Për çfarë përcjell, çfarë ka bërë. Ja. Ikim, përveç të shkrimeve, kam... Shkote katra, të lutem, ndihmoni që ja shkote katra. Kolla e vdekjes, vargje poetike dhe tregime, nga 37 në 38, sepse veprat e saj janë pa fund, nuk bëhet fjalë thjesht për sa do shkrime, sepse në këtë libër, në librin, ka një lloj naiviteti, në këtë, në përmbledhjen që ka krijuar zonja Bibika Kokalari, është botuar tek Dudaj, letër këmbime, shënime dhe kujtime, por e rëndësishme e di çfarë është që ajo ka dhënë gjithë çfarë kishte, nuk ka ndërhyrë, kjo është e rëndësishme që s'ka ndërhyrë. Por, për te kësaj ka shumë më tepër. Për shembull, unë kam te katra, kolla e vdekjes, janë vargjet poetike dhe tregime, 37-38. Ajo çfarë... Ti isha një lule vjollce në mes të ferrave, të qëndroja e fshehur e padukur, dhe një ditë të zbulohesha prej duarve të dy të rinjve. Prej frike të larguar për e njerëzis, do të më këpusnin, do të durohesha te njëri tjetri për shenjë kujtimi, do të ndëgjoja se ç'flisnin fjalët e bukura dhe plot shpresë. Pra, duke e lexon, mua më jep Mornica. Një vajzë romantike, nuk shumë një diçka që ne ende nuk e njohim. Jo. Asa e bukur. Ja, të lutem. Ja, ajo që ti thosha, në gjithë nënës, të lutem, më shkon tek në gjithë nënës, i tregova që ajo e pa, ndaloi një moment, ndaloi gjatë, tek nëna që ushqente fëmijën dhe shkroi, në gjithë nënës, ëngjëlli vogël lufton me jetën e paditur, trupi ti vogël dhe i tretur, i pa ushqyer, dridhet prej të ptotit, se nuk është veshur, asgjë nuk e qetëson, as përkëdhelit e nënës, asgjë nuk e dëshpron, as lotët e nënës, ai vazhdon të përplitet. Më duke si kur e ka shkruar tani. Më thënë, një fëmi, unë po shikoj tani me sotemi një lypës në rrugë, të cilin ndaloj dhe jap një 500 lekësht, dhe aji në këtë mënyrë silë, një fëmi me nëna. Personi që fletë mësine. Në qoshtë në tjetër është nëna e këputur pa pik gjaku, do të ngrijet po s'mund, dëngon prej kohë, do të punoj se fëmija po i vdesin për bukë, po babaj, jo, a i duhet të pi, të shaj dhe t'i rraha ta. Mësine Kokalari, qëfar ke bërë? O, sa e bukur, sa e bukur. Dhe vazhdon. Në një mënyrë tjetër, vazhdon jeta në këtë mënyrë. Me babalar të dhunshëm të cilët nuk përshtaten me korat. Janë moderne, pra letërsia saj është moderne. Dhe nëna që duan të punojnë, po ka që munden. Është moderne, është realiste, nuk ishte as tradicionale për shumë, si Fishta, se Fishta ishte e shkrimtar tradicional që shkonte mrapa. Kurse Mësineja ishte si Migjeni, veç se Mësineja ishte pacifiste, nuk kërkon të revolucionën, nuk kërkon të dhunë, nuk kërkon të përmbysje të regjimit, pa mbarësisht e autoritar, mbreti Zok, nuk kërkon të dhunë, kurse Migjeni ishte poet revolucionar që ne, me velti e di dhe unë e di që ne u mësuan në letërsi, por nuk ishte gabime, këtë përësysh, por po ta shohësh veprën e atyre, unë nuk jam e kualifikuar si për kritik letrare, sigurisht, por është mësy, me fjalë, është i njëjti mesazh, por vetëm, me fjalë, mënyra se si ti kundërvihemi autoritetit, mbretit Zok që ishte disi autoritar, nuk diskutohet, me fjalë ishte ndryshe, Migjeni do të revolucion, ajo do të ndryshon të botën e fëmijëve, të grave, të njerëzve të bafër. Ja, diçka tjetër për gratë. Nën tëmerin e prinderve, gratë, vajzat e friksuara e nga dalë dhe fsheura zi afrohet dritares, me gjitha të nuk guxon, nuk mund, se është sklave atyre. Ajo është e lindur për ata, ajo duhet sillet si vajzë e mirë, që prindrit të krenohen me ata, duhet të bëjë atë që nuk do, se ashtu është dëshira atyre. Vallë ku ndodhet, me këron, shtëpi apo burg, prindër apo gjandar. Sa miliona gra sot në botë, jo vetëm në Shqipëri, vuajnë ende këtë tutelë. Këtë dritarja nuk afrohen dot, jo më të hapin. Po,
Kështu që është kaq është koherente. Është sot. Asgjë s'ka ndryshuar. Kolla e vdekjes, vargjet politike dhe tregimet të Musine Kokalarit. Po. Një zë i jashtëzakonshëm i Shqipes, një zë i mrekullueshëm i Shqipes, një zë që emocionon me Shqipen e saj. Për të cilën ne nuk e njohim, ne e njohim për atë foton e famshme të burgut, të gjyqit. Ajo është fotoja për cilën e njohim. Për ne ajo është politikanja e opozitës, e cila unë të shkua. Ne nuk dim asgjë më tepër për të. Kur them ne shumica, një pjesë e rëndësishme, një pjesë studiuese e një Musine Kokalarin, dhe falinderit shumë që ju jeni vënë të mblidhni nga të gjithë ata që kanë shkruar për të, për të bërë një libër edhe anglisht. Të kemi çat krenohemi në të, edhe në gjuhët që na lexojnë. Kënaqësia është e ime, Rudina. Po shkojmë te pesa. Të ndal të bezi të ndaloj praktikë kjo fotografi që kaq e famshme. Po. Që është kudo në internet. Nëse vetëm do të shkruaj një detaj të vogël për shallin e zi që ka vënë kokë. Shalli i zi që ka vënë kokë është zia që mban për vëllezërit që janë vrarë në vitin 1944. Pra, ka shumë rëndësi sepse në datë 13, në 12 nëntor ju arrestuan vëllezërit dhe kjo nuk e dinte që ishin vrarë. Në 13 nëntor 1944 arrestohet Mosineja dhe mbahet për 2 javë dhe lirohet në datë 28 nëntor 1944 për herë të parë. Tashti vëllezërit u vranë dhe kjo mban zi. Okay? Dhe vellun e zez e vesh nga dita që lirohet në burg, nga burgu për herë të parë, deri në ditën që ne e shohim në gjyq. Në vitin 1925, kjo grua ecte nga stadiumi këtu ku e kemi ne, dhe shkonte tek biblioteka kombëtare që ku i kishin dyqanin e tyre Venus të librave. Dhe në verën e nxehtë, velloja e zezë do ishte mbi kokë. Pra duhet mendojmë protestën që bënd ajo në qetësi, duke e veshur me të zeza dhe me vellon e zezë një vajzë e re 27 vjeçare. Pra e them këte, nuk e them, po e them që elementin human të asaj që ende duhet të shohim që kjo njëri ishte besnike, kishte parime, edhe protestonte me atë që duhet ashtu në heshtje. Më kuptonë se qërë të pra, janë disa gjëra që janë shumë të rëndësishme dhe çdo grua, çdo burrë që do lexoj do të dëgjoj këto mesazhe, uroj që do ketë interes me fjalë, do kërkoj librat e saj, do kërkoj ku janë këto dokumenta që ti studioj. Prandaj i them këto detaje që të jemi të ngrejmë kureshtin, ta studiojmë për këtë grua. Lutem, më ndihmo tek pesa me gjyqin e popullit që vulos çfarosin e përjetshme të tradhtisë. Më ndihmo të lutem me fotot për gjyqin e Musines. Kam dy foto. Bëhet fjalë për Musine Kokalarin dhe Semiramis Verlacin. Këto tradhtare që mohojnë sakrificat, po kjo është gazeta Zëri Popullit. Jo. Interesante. E kam zgjedhur me fjalë, jo me qëllim të keq, po me qëllim të mirë. Kjo është nga revista Shqiptarja e Re. Shqiptarja e Re. Që ishte e gruas me fjalë dhe kryetare Frotit Demokratik të gruas në atë kohë, duket se ishte në xhamia Xhuglini e Hoxha. Më duket, po mos më merrni. Kam përshtypjen që jo, sepse bëhet fjalë për një madje dhe unë se dia Shqiptarja e Re vërtet, sepse bëhet fjalë për gjyqin, jo atë e dini ju, por gjyqi Musine Kokalarit bëhet fjalë shumë i hershëm. Jo. E kam fjalë, më duket se jo. Kto janë krijuara më vonë edhe fronti edhe. Jo, Shqiptarja e Re ishte funksiononte në 1926. Këto materiale vijnë nga biblioteka kombëtare. Yes. Edhe me fjalë për çfarë kam zgjedhur këtë? Kam zgjedhur që një revistë që përfaqësonte gratë, donte të mbronte gratë, progresivitetin e grave. Çfarë akuzash ngrem me fjalë? E akuzon si terroriste? Po, edhe kërkon ndënimin e pamëshirshëm ndaj këtyre. Këto tradhtare që mohojnë sakrificat e popullit dhe të gruas shqiptare që u bën për çlirimin e Shqipërisë dhe për ngritjen e pushtetit popullor, sot dalin dhe japin llogari përpara gjyqit. Prandaj, ne gratë shqiptare kërkojmë nga gjyqi i popullit që dënimi i tyre të jetë i pamëshirshëm. Të jetë i pamëshirshëm i të gjitha, sidomos mbi eksponentën e organizatës terroriste social-demokrate Musine Kokalari.
Në bazë të dokumentave, akuzuara më së fundi shtrëngohet i pranoj të gjitha veprat e saj kriminale, prandaj zëri jon dhe i atyre dëshmorëve dhe martirëve kërkojnë që shpata drejtësisë të bjerë pa mëshirë. Pra ajo quhet eksponente e organizatës terroriste social-demokrate. Çfarë është në fakt Musine Kokalari në këtë kohë? Ça bën në këtë kohë? Çfarë është duke bërë? E burgosur. E burgosur përse? Vetëm se kishte krijuar Partinë Social-Demokrate, e cila është vetëm Musineja. Ajo ishte antare, ajo ishte antare dhe ajo ishte kryetare. E një partie që nuk funksion, nuk ekzistonte, nuk kishte siç kemi, siç njohim ne partitë. Nuk kishte asnjë lloj as regjistrim, asnjë lloj as nuk funksiononte as brenda ligjit, as jashtë ligjit. Pra, ishte një person. Pra, një person i vetëm. Vetëm por çfarë ishte, pse ishte Musineja që më fjalë fatkeqësisht me vjell që si këto në tekstin që lexove është sepse Musineja ishte personi që ishte më sfiduese. Pra ishte e mpret, kur i themi ne. Ishte si thik e re e ftoht me dy presa. Nuk bënte, me fjalë fliste pamërsisht se ishte e përgosur, fliste sikur ishte me këto që ishte, fliste sikur ishte e lirë, sigurisht edhe ajo ministri, sigurisht edhe kryeministri. Dalojmë pak vetëm tek momenti i vëllezërve. Vëllezërit e saj u përshkatuan. Po, u përshkatuan, fatkeqësisht. Ata për çfarë? Kush i akuzoi asaj kohe? S'ka gjyq. Është këto u rrëmbyen nga partizanët. Partizanët në Gjirokastër rrëmbyen në Tiranë. Në Tiranë. Në Tiranë. Vëllezërit e Musinës me se merreshin atko? Çfarë ishin? Vesim Kokalari ishte që kishte dyqanin me fjalë e librarin me Venus. Si do themi në shqip, Venus. Kurse Muntaz Kokalari, vllai i madh, ishte noter. Dhe në atë ko, më duke se ishte këshilltar privat ligjor i, por kush e donte privatisht. Pra, kjo ishte puna tyre. Asnjë lloj angazhimi. Nuk kishin bashkëpunuar me fashizmin. Absolutisht jo. Nuk ka asnjë lloj dokumenti. S'ka dokumente që kishin bashkëpunuar. Absolutisht jo. Përkundrazi, kanë mbështetur luftën nacionale shërimtare, por ata ishin dhe familjar të afërt me familjen e Enver Hoxhës. Është kushurinë e dytë me Enver Hoxhën. Kushurinë e dytë me Enver Hoxhën. Ja. Por kjo ka qenë protesta e asaj humane për vrasjen e vëllezërve dhe kjo ka qenë angazhimi politik. Do me thënë, pas vrasjes së vëllezërve, Musine Kokalari bën këtë veprim, krijon partinë, apo është një gjë ndodhur më përpara, për të kuptuar agjendën? Është gjatë vitit 1945, me fjalë bisedon, bëhen disa takime me Samir Qeribashin, me fjalë që kjo është një temë tepër e gjatë, me fjalë dhe janë shkruar libra goxha. Po janë grupi i rezistencës që ajo, më thot, oh, ok, grupi i rezistencës, grupi i ballit dhe grupi i monarkistëve, ok? Me fjalë, kjo ishte socialdemokratia, e vetmja. Edhe kur pyetën gjyq pse nuk me fjalë, si ka mundësi, me fjalë kur pyetën gjyq ajo, thot si ka mundësi që unë e vetme, me fjalë, do isha gati të rëmbeja pushtetin e ri. Pra, e ke përrasysh, por ishte kaq e prerë në gjyq. Po të lezosh të gjithë gjyqin e asaj, me fjalë, do mendosh që vërtet, por, ajo më pretë si besoj se ata nuk e dënua me ekzekutim, sepse ishte e prerë. Edhe, ajo e vuri gjyqin dhe prokurorin, kur i themin e mas shpatave pas murit, sa u detyrua Frederik Nosi të tha, nuk e di, a di se kush është Frederik Nosi. Frederik Nosi ishte kryegjyqtari. Frederik Nosi është nipi i Let Nosit, që u ekzekutua në vitin 1946. Pra është tepër interesante po ta shohësh historinë. Po unë nuk do të shpenzoja shumë. Dorim te Musineja. Shumë kohë te këto sepse kjo është e dhimbshme. Socialdemokratia jon. Po. Për njerëzit që nuk e kanë idenë socialdemokracisë, për njerëzit e periudhës së postkomunizmit, të cilët për ta socialdemokratë është Skënder Gjinushi, i cili kërkon pronën në ato videot e famshme tek vila e Partisë Socialdemokrate, kur ai ri duke mos lejuar policët të hynë aty dhe në ndjenin tuaj kjo është socialdemokracia, jo. Është Musine Kokalari me atë foton e famshme në gjyq. Aty ka fillesat socialdemokracia në Shqipëri. Kështu që ky emision shërbeft më shumë për të ngacmuar kureshtjen, për njeriu që përbën një vlerë të madhe për shqiptarët. Dhe e njohim shumë pak se të kufizuara kanë qenë njohjet tona dikur, ndërsa tani kemi shumë kohë, por kemi në funksione të tjera.
Në qofë se nuk e ke bezdit të lëvizim nga socialdemokracia, pa mërësisë është. Lëvizim. Po do ta përmbledh me një fjalit shkurtër. Pa. Mosine Kokanari besonte tek armiku i humanizmit, i njerëzimit që është autokracia, varfëria, sëmundja dhe luftrat. Pra te këto katër gjëra besonte Mosine Kokanari. Dhe këto katër gjëra ne sot prap, ne që jemi demokrat dhe mendojmë se jemi demokrat, besojmë tek të njëjtat gjëra, pra asgjë nuk ka ndryshuar. Të njëjtat gjëra ka besuar dhe, siç e përmenda, se nuk e përmenda pa qëllim, Kennedy. President Kennedy tha të njëjtat gjëra kur ishte president. Ne këto janë armiku i njerëzimit, ose armiqtë e njerëzimit. Kur them, nuk e them me armiqtë që siç konceptohesh në kohën e komunizmit. Mosines qëllimi, mosines që u përfshi në politik ishte që ajo të shërbënte vendit dhe jo vendit të shërbente asaj. Prandaj bën një ndryshim të madh, prandaj ne na duhen shembuj si Mosine Kokanari. Ja, për shembull, un po e kthem menjëherë poezisë te katra. Shkoj menjëherë tek fotot katër për të parë një poezi rreth pjatës. Një poezi që ti e lexon dhe në fakt e shikon, ti e shikon. Ju pash kur kalonja, të gëzuar e të lumtur pritni copat e bukës, të zezë dhe të thatë. Fytyrat u shkëlqenin prej ngëzimit të patreguar, ndërsa gishtrinjtë e vegjël dhe të rregjur shumë shpejt prej punës futeshin në pjatën e kosit. Duart e fëmijëve që punojnë. Unë besoj, mund se poezia si çdo krijimtari letrare që jemi specializuar se sa unë, më fjalë është për të interpretuar. Unë besoj se ajo shikon njerëz që han fëmijë ose njerëz që han që japin për bamirësi. Bamirësi. Po, aty është goxha e fokusuar. Ajo është dypës njerëz që han për bamirësi. Ajo kjo poezia sa atyre njerëzve u dedikohet. Afër njerëzve që vuajnë, ata tregon ajo, për ata flet ajo, edhe pse është njëri që ka lindur në Turqi, ka shkolluar në Rom, familjet më të mira gjirokastrës, në Tiranë, përsëri ata kanë qenë në një gjendje, gjithçka e tyre tregon për një familje më të pambrojturin. Por ajo mendon për të pambrojtur. Dhe jo vetëm mendon, ajo nuk thjesht mendon, ajo shkruan për ta. Po e shkruan me një shqipe kaq të kohës dhe kaq moderne sa kush mund ta shkruaj më bukur tani? Kjo është e bukur e saj. Ka një, sikur ka ngrirë në kohë, sikur edhe ajo fotografi dhe këto vargje dhe këto shkrimet të saj, tregojnë për një njeri është të pa kohë. Është absolutisht. Nuk e di ai me fjalë publiku, besoj se po edhe më mërmenje se edhe juve dini para, librin e para agimit me fjalë të Shefqet Musaraj. Para agimit, po. Po e përmend para agimit është një roman të social realizmit. Por e përmend vetëm me një gjë. Ai e ka pranuar që është autobiografik, sepse me fjalë në dy revista, që unë kam dokumenta për atë. Edhe dhe privatisht e ka pranuar që Ermira Velo e para agimit është Mosine Kokanari. Dhe po e përmend vetëm një gjë. Në librin e tij, pavarësisht se çfarë me fjalë propagandë ideologjie ka, ai nuk e tradhton kurrë Mosine Kokanarin. E prezanton si njeriu më të dashur, më të mirë, më të këndshëm, më të bukur. Me fjalë nuk e tradhton asnjëherë si person. Pra, edhe realizmin socialist Mosine Kokanarin e ngritin qell, pavarësisht se çfarë ndodhi asaj. Më fjalë për arsye ideologjike. Po, ndaloj të tregoj çfarë ndodhi asaj në fakt, sepse ajo ka qenë në një mënyrë tjetër. Unë jam më ka lënë një mbresë jashtëzakonshme, mënyra se si ajo tregonte për diçmërinë e saj. Dhe këtu nuk po flas thjesht për njeriu, po flas për shkrimtarin. Është detajet e njeriu i cili nuk pushkatohet, në gjyqi famshëm nuk e pushkatojnë, nuk e dënojnë me vdekje, i falin jetën ndryshe nga vëllezërit e saj, por e internojnë në rrëshen. Shtëpia e parë ku jeton ajo, Mosine Kokanari, është 6-ta. Lutem ndihmo me foton e shtëpisë Mosine Kokanarit. 6-ta, sepse aty është shtëpia. Nuk e di ç'a duhet ishte kjo. Kjo duhet ishte një magazin në kishte plot nga këto lloj banesash në kohën e ka akoma.
Ka akoma, eksaktësisht. Me fjalunin mbaj mend shumë mirë se vet un jam rritur në fshat dhe nuk lëvizja kurrë në fshat derisa u bëra 20 vjeç për arsye që nuk ka rëndësi ti shpjegoj këtu. Por un i kam parë këto banesa dhe jam rritur në këto lloj banesash, nga halli ose nga malli, nëse e quan kështu. Kështu që për çfarë është interesante ajo foto, aty e foto, nuk është vetëm fotoja interesante. Dhe është të bën që të vuash. Ne si gratë vuajm, është që nuk ka banjo, thot. Dhe ajo përdor fjalën nevojtore. Ktu nuk ka, thot, në shpër. Thot, nuk ka, ku do shkoj unë, thot. Ku do shkoj unë, nuk ka nevojtore. Ta shti një grua, 24 vjeqe, mund të ketë perioda, mund të ketë problemet tjera, si gras që ne e kuptojmë njëra tjetrën. Ku do lahej, ku do shplahej. Pra po të shofsh, këto janë të dhimbshme. Edhe po janë njerëzore në të njëjtën kohë dhe që duhet t'i diskutojmë, duhet t'i dim. Po ashtu me fjalë kur shkon në këtë shtëpi ose njëra nga shtëpitë ose kjo do jetë shtëpi. Po, është njëra nga shtëpitë, në fakt sepse ajo gjithkohës këtë fliste. Ka lëvizur. Për nevojën për të pasur një shtëpi, për kërkesat për shtëpi. Po, po. Kjo më bëri përshtypje. Për shembull, në një moment kur kërkonte vend në azilin e Kavajës, mënyra se si kërkonte, i kërkonin biografinë. I thoshin, "Ok, duhet të dërgosh një autobiografi." Dhe disa të dhëna të tjera shëndetësore. Dhe më ka bërë shumë përshtypje, po tani nuk e di, kam të vështirë ta gjej mënyra se si ajo dhe në këtë mënyrë sepse kërkonte diçka për cilën mund mos e merrte. Në rast se tregon ajo shkruante të gjitha. Musine Kokalari, tregonte shkollimin, tregonte dënimet, i tregonte të gjitha. Po s'mund të fshihte asnjë gjë, se Musineja ishte e monitoruar deri në ditën që vdiq. Po. Absolutisht. Madje nuk bënte pak hiç ajo të fshihte diçka. Jo, po dhe nuk e kishte. Ajo i tregonte me krenari. Absolutisht. Ajo kishte krenari në gjithë përmjerimin e saj, për vujtjet e saj, për jetën e saj. Mënyra e shkruarit dhe treguarit e saj ka krenari, po jo atë krenarin e budallait që gjen sot te shumë kush që gënjen, nga këta njerëz të bezdisëm që ka shumë në Shqipëri. Krenaria e saj e parimeve. Dhe mua më ka qelluar të flas në një moment me Nexhmia Hoxhën për Musine Kokalarin. Kam bërë një pyetje, nuk kam marr shpjegime shumë, domethënë nuk ishte pjesa asaj që ne po bënim, bëj fjalë për një intervistë. Mbaj mend tonin. Toni i Nexhmia Hoxhës i nuk ishte përçmues. Siç është Toni që ti ke ndaj njëriu që ke qytur armik dikur, por nuk ishte përçmim në mënyrën se si ajo fliste për Musine Kokalarin. Pa. Që do të thotë që mënyra se si ajo ka jetuar, ka qenë pranuar nga të gjithë. Është pranuar nga të gjithë dhe nga ata që e kishin përballë, e kishin armike, sepse ajo ishte armike e ish kushëririt. Shoqëria totalisht çdo gjë u bë e pranueshme, u bë metodë, përrasysh të gjithë ne e dimi, kemi parë fatkeqësisht në fjalë, po, absolutisht. Pajtohem me ty. Pajtohem totalisht. Ndërsa fotoja 7, më trego të lutem edhe foton 7 për të rikthyer pastaj tek jeta përsëri. Sepse foto 7 është vdekja, foto 7 është vari i saj. Vari i saj i parë, nuk është tani në, nuk është atje, është në anëzirë është atë Musine Kokalari, po aty u varos për herë të parë. Në Rëshen. Po. Gjithmonë kam qenë interesuar sepse ka pasur variante të ndryshme të varimit të saj. Sepse këtë thotë, kjo ka qenë më vendimtarja në besimin për ta besuar që kështu është, kur vetë Bibika Kokalari tregon se është takuar me varmisin rastësisht në Amerikë. Kjo ishte e bukur. Njeriu që e varosi. Po. Fjalë variantet që janë prezantuar në shtyp, unë e besoj variantit të Bibika Kokalarit dhe Platon Kokalarit. Edhe familja, kam kontaktuar familjarët më të afërt dhe nuk ka mundësi që Musine Kokalari t'jetë varrosur me t'jenë lidhur duart kur ishte e vdekur. Nuk ka asë një mundësi se nuk bën vaki, nuk ka mundësi. Është varrosur gjatë natës, është varrosur pa familjar. Ka qenë tre miqë të saj? Vetëm dy gra që jeton që i shërbenin asaj dy motra, edhe një burri atyre motrave dhe dhëndri Beqir Ballukut. Ka qenë shoferi. Shoferi ishte dhëndri Beqir Ballukut. Po pse ai ishte internuar aty? Internuar aty. Është shoferi i makinës që çojnë. Makinë zhavore.
Në makinë zhavori e qua? Se me ato punë që bëri e shkreta, me vjale varfra, kur i themin e nga jugo, nga veri jua, nga e varfra, me vjale ato punë që bëri në ato makina që përdori, makina zhavori, në ndërtim që punoj ato, përfundimisht ato ishin makina që e varrosën, e qua. Në dark, kur ishte errat. Monsinjor Gogalari vdiq nga kanceri i gjirit. Po, po, fatkeqësisht e shkreta, po. Kupa. Në moshën? 66 vjeça. Ajo vuajti në këtë libër për shembull tregon her pas here se kshu e ka njohur Bibika Gogalari, kshu e ka njohur Monsinjor Gogalari duke i shkuar në spital për herë të parë. Kur ajo kuroi, çfarë bëri shumë përshtypje, mënyra se si këm ngulte, e jashtëzakonshme, do të them. Ajo e dinte që ishte armike e pushtetit popullor. Por ajo këm ngulte për shëndetin e saj, për dinjitetin e saj. Deri në fund, dhe këtë shikoja nëpërmjet letrave që shikoja këtu, ishte fantastike. Përfituroni tani një njeri që i bën letra spitalit ose i kërkon të drejtën e vet. Këtu njerëzit janë dorëzuar. Njerëzit janë dorëzuar, thonë nuk mundem unë, dhe i lënë 5000 lekësh. I lënë 5000 lekësh atij sanitarit që ti pastroi vendin. Njerëzit nuk e kuptojnë që është nuk është dinjitoze kjo, që ti ke të drejtë të pastrojnë, ke të drejtë të kurojnë, është drejta jote njerëzore. Këtë e bënte Monsinjor Gogalari në ato vite, kur shkruan spitalit dhe kërkon të drejtën e saj, kur i thotë unë dua të vinë në këtë datë, por nuk ka mundësi sepse nuk ka hotele në Tiranë, sepse është kongresi dhe do bëhet kjo, kështu që dua këtë datë. Më ka pëlqyer jashtëzakonisht. Më ka lënë një shije të jashtëzakonshme ato reshta. Çdo lloj komunikimi që ka pasur ajo me autoritetet, me shtetin e asaj kohe, jo vetëm që kërkonte drejt në saj, por ajo donte të tregonte se çfarë nuk po bëni ju. Pra ku është problemi juaj, ku po dështoni. Pra duhet ta shohësh, ta interpretosh. Jo vetëm ta lexojmë ashtu siç është. Pra unë kështu e shoh, që ajo ishte kur i themi ne e bënte me qëllim që këtu po dështoni. Pra po pretendoni se shëndetësia është efektive, është fala se të gjitha, në fakt nuk është ashtu. Po sepse është diferencuar, domethënë mua po më diferenconi sepse unë nuk jam juaja. Po. Në megjithatë unë shikoja se përmendte me shumë respekt emrat e mjekëve. Përmend gjithë emrat e mjekëve, të asaj kohe, çfarë i thoshin, çfarë kërkonte. Por kjo më përshtypë, se vërtet unë nuk e di si ndodhte në atë kohë, po ti isha armik i popullit, se unë nuk e di, kam qenë atill. Nëse di si të trajtonin, po me siguri në idenë tonë është që trajtoheshe keq, të mani larg, nuk të afronin. Mënyra se si ajo kërkon deri në fund të drejtën e vet si njeri, pa dashur të di fare që ata donin ta diferenconin, është e jashtëzakonshme. Po në fakt u diferencua. Në fakt, me trajtimi. Mendojnë që vdiq sepse nuk u kurua, apo vdiq vërtet nga kanceri i gjirit i cili të merr? Jo, absolutisht vdekja e saj duhet parë nga vjel duhet parë edhe nga specialist sot si do ta trajtonin nëse sepse ajo bëri vetëm një operacion, bën operacion gjirin dhe bën plastikën që me vjelën e ndërtuan, si i themi ne, ndërtuan gjoksin prapë me vjel plastike, por nuk më bëri më konsult para se t'ikte me mjekun, nuk bëri konsulta tjera. Asë një gjë, me fjallë, nuk ndoqë se si do progreson të, me fjallë... Sëmundja. Sëmundja. Kur shkojnë prapë në spital, me fjallë shumë vonë, është se nuk i mbyllë e plaka, plaka i kulon të. Pas të operacion? Pas operacion, me fjallë i kulon të plaka edhe kanceri pasta i kështë e hyrë brënda, me fjallë, ishte. Gjyqe ajo... Po e priste, e po priste vdekjen. Po e priste vdekjen. Ishte e qartë. Po. Mënyra se si kërkon nga fundi të dorëzohen materiale, të sistemon të gjithë shka, ishte e qartë. E qartë edhe një lloj qetësie, nuk ka fare... Po, stoike. Me fjalla jo ka qenë stoike, absolutisht. Krenare dhe stoike. Ska asnjë ankim, kjo më bëri përshtypje. Ajo nuk ankohet, ata jo bëte letra, interesoje për familjarët, pyeste, dinë të çdo gjë, një minim informim jashtëzakonshëm. Këtë po mendoja, si s'di asgjën për kushërin të mi? Unë jam botën ti me punë të mija se kam i denë. Kjo grua, në mes të vuajtjeve të saj, është e qartë kush ka bërë çfarë dhe ju shkruan letrat gjithve. Me një edukatë dhe me një protokoll aristokrat i ashtë zakonshë. O, faleminderit edhe unë ashtu mendoj. Vetëm diçka që me fjalë që të mos harrojmë se këtë janë të... Po janë shumë, është e vërtetë. Janë shumë, por janë shumë të rëndësishme me fjalë. Kur themi që Monsinjeja duhet themi Monsinjeja social-demokrate, progresive, liberale, besonte tek liria e mendimit, liria e veprimit. Por shqetësimi asaj deri në fund,
ishte se si të ndihmojmë njerëzit që janë të shtypur ose janë të varfër. Dhe nëse, më duke se është një nga materialet që ju kam dërguar, unë është, kur ajo le një testament në vitin 1981, dhe shkruan që nëse vdes, kursimet e mia, këto kursimet e mia të vogla, me fjalë të krijohet një fond për të demokratizuar jetën e punëtorit të krahut. Pra, tani të llogarisim se në Shqipëri nuk besoj se ende një lloj fondi i tillë privat i sponsorizuar nga njerëz privat nuk ekziston as sot. Të flasim pra e det progresive, e det brava. Po, e qetëm. Me fjalë. Që punëtori të kuptoj të drejtat e veta, thot, dhe pastaj me fjalë, ka lënë shumë shënime se si është poshtëruar. Me fjalë poshtërohet, shfrytëzohet, shpërdorohet punëtori, edhe si përfitohet në krahun e punëtorit që punon me krah siç punon ta ajo. Kjo pra më pëlqen mbi të gjitha të Mosenea, mënyra se si ajo nuk thjesht mendon për dinjitetin e saj, se ka njerëz të cilët janë për shembull mendojnë që janë e vlenë të respektohen, janë arrogant me të tjerat. Jo, ajo nuk ka arrogancë, ka dinjitet për vete, dinjitet për tjetrin që a nuk flet për vete, jo? Flet për ne. Kjo më pëlqen shumë te kjo grua. Madje po qeshja në një moment, ishte një moment në libër, kam qeshur. Librin e kam lexuar në Gjirokastër. Ka vajtur për të bërë një mision për turizmin. Në vaj, i ke bërë ndër. Po, aty e rezova. Ma mërë se aty duhet jetë lirë më Musenen. Ndjeva, tha, ndjeva. E ke ndjerë Musenen. Unë ndjeva Musenen. Absolutisht. Ta besoj. Dhe kam qeshur me një moment kur si bindë nënën të ishte e Ferexhen. Vezrit dhe vajza, dhe ishte shumë e bukur. I thanë, po pse vë Ferexhen, se duha të shkoj në Parajs, kur të vdes. Po, mirë, ne që se vëmë, do i kim në ferë. Ti nga Parajsa, së vjen keq për ne, i thanë, që që vemi në një tim vëmë. Vëmë gjithë vëmë. Ishte e bukur aty, ose ishte një moment tjetër shumë i bukur, kur ajo bën debat në Itali për po, një debat fantastike. Në tren. Në tren, kur është në tren. Po, në tren, parvetron një vajzë të bukur që i thonë, po ti Shqiptare, se Shqipëria, ne kemi ndihmuar, në Shqipëria, Italia s'është pushtuese në mënyrë se si ajo reagon, po reagon me krenari, reagon me elegancë, reagon me italishtën e saj të shkëlqyer, reagon me patriotizëm. Me patriotizëm. Po nuk pranon me fjalën absolutisht. Po dhe është shpjeguese dhe nuk është një njerëz thjesht që do të bëjë debat. Absolutisht. Se i bëhet debat. Jo, ajo dita shpjegon. Dhe kush e fitoi debatin në fund e fiton nëse ne. Me fjalë dhe oficerët largohen. Sepse është nxënësja e të ndriturit Sami. Sami Frashë. Kështu e quan të vetën, mosin e kokalare. Po, po. Po, me fjalë, kështu e quan vetën dhe kështu i thot edhe në gjyqë në vitin 1926. I thot, me fjalë, eksaktësisht fjalët e saj janë. Me mua ju po dënoni rilindjen. Se unë jam nxënëse e rilindjes dhe jam nxënëse e Sami Frashërit. Dhe po të shkojmë tek vdekja e saj me fjalë se detyrimisht që një të flasësh për një figurë si Monsenea është sigurisht një temë gjatë. Po të mendosh momentet e fundit të saj, me kë i shpenzoi? Vetëm me figurat, me fotografitë e Sami Frashit, Baso Pashës, të relindasve. Më duket se janë i vretur si ka pasur në murin e saj. Se ka vdekur vetëm. Sa personat që ka parë kanë qenë të vdekur. Por kanë qenë njerëzit që kanë inspiruar që të ishte Musenea që ishte. Në shpinë e saj ishin këto fotografit. Në këto fotografi, po, portretet. E këtë po shikoja në fakt, po shikoja në libër, sepse momenti që ajo ka vdekur, është bërë kështu, vije në shpinë e saj edhe bëj një lloj procesi verbali, që çfarë kishte, çfarë ka aty. Po sigurisht, se sigurimi ishte i pare që u informua. Që ajo vdiq. Bëhe për që zërbali, i dorëzoj familjes, dhe i dorëzojshin qëfar gjetën në shpi. Dhe të gjitha, kjo më bëri për shtypja, aty kishte edhe veprat e Enver Hoxhës. 27 veprat e Enver Hoxhës. Se kuptova? Se përse, me fjalë, një intelektual i vërtet duhet i lexoj të gjitha rrymat, të gjitha versionet politike. Nuk mund të besojmë atë që na shitur ose pëlqejmë ne, që të kemi, unë besoj dhe unë besoj në këtë, që të kemi një opinion thuajse i asnjënës, ne duhet i lexojmë të gjitha versionet. Kështu që Musenea kjo ishte. Por nuk është vetëm ajo, puna është se ka pasur nënvizime. Nënvizonte? Nënvizonte të gjitha ato që lexonte. Një libër që unë e kam parë. Ke parë një libër të saj? Një libër që kam parë që është për fjalimet e Mehmet Shehut në vitin 1967 dhe Enver Hoxhës. Dhe i shikon ku ka nënvizuar ose me fjali ka bërë me laps që të lexonte. Me fjalë për si do të edukosh në brezat e rinjë.
edukimin revolucionar, lufta e klasave që ende vazhdon dhe kundër burgjezve dhe reakcionarve. Pra, vetëm këto libra, po të shovësh, ti mund shkruash libra të tërë duke menduar se si interpreton të ajo këto ide dhe ti krahasosh me dorëshkrimet që ajo ka lënë. Pra, është Mosine Kokolari mendon, unë mendoj se të pakën mund shkruan të pakën 40 libra. Jeta në Gjirokastër filloi me pavarësinë e vendit, shoqëroi me Lëvizjen Demokratike, shkruan në shënimet e veta. Të katër fëmijët, flet për Betë dhe për Vllëzrit, lindëm në mes të librave dhe me libra u ritëm, që të katër ishim nxënës të shkëlqyer, jo vetëm ne, por në atë hovë të madh përparimtar, që instui iluministe që shquante në të gjithë demokratët e Gjirokastrës. Në familjen tonë, babai avokat, njëri ngrysur, nëna grua shumë e urtë dhe e kuptuar e matur. Vllëzrit e mdhenj më kishin si vajzën e tyre. Me Hamitin kisha 8 vjet ndryshim. Në shtëpinë tonë sundonte fryma e re e diturisë e punës. Në vitin 23, të tre vëllezrit bënë një udhëtim në Korfuz. Kur u kthyen me kapelo. Shumë veti që sëndisën. Disa djemë i zunë të përqeshnin, i qëlluan me gur, por ata i mbajtën kapelot në kokë. Kështu filloi që edhe të tjerë të vinin kapelo. Dhe hyri si një hapër para në bazë të jetës së re europiane. Në shtëpinë tonë u vu në rregull që në odën më të mirë do të jetonin vetë dhe jo të alini mysafirve. Duhet të hani mirë se duhej, jo me të pri dhe jo vetëm të prishnim për mysafir, si do që nuk kishim shumë të hyra e të dala, që të shtroheshim me gjaxhallarët, me halla, me teto. Me familjen e gjyshit kishim mbetur maradhënet e ftohta. Të gjitha ta haroni si më parë në ato ambiente. Në shtëpinë tonë kishte hyrë dituria dhe në qëndrimet familjare. Mënyra të prera, fjalë të pakta, pavarësia se cilit pa ngatruar me njëri tjetrin. Librat ishin kudo dhe arsimi mbi të gjitha. Këto i shkruam në fjalët e veta, kur tregon kush ishte, në çfarë familje jetonte, në çfarë kohe ishte. Madje kjo më pëlqeu kur tregonte, se nuk tregonte vetëm në mënyrë pedante për ai çfarë moti koha, tregon për njerëz që dashuronin, tregon për histori dashurie, tregon për njerëz që njihte, fakte interesante të kohës, tregon për emancipimi grave. Po, për grave, flet për gratë. Është fokusi i saj. Ajo flet për gratë, flet për gratë, po të njohura në një mënyrë tjetër. Ajo të regon si që një, si një të vetë, si që një të vetë. Shumë, po mënyra e saj, kjo më bënde për shtypje. Fjala e saj o shumë e re, nuk ka myk të fjala e saj, do me thënë, nuk ka fare asë të mendimin e saj. Dhe këtë mendova, ose ne kemi ngecur, si shoqëri, ose mësë neja ishte shumë para kohë, shumë avancuar, shumë nuk e di cila. Shumë cila avancuar. Më fjalë ardhja në Shqipëri, Mosine në bërë i tjetë fatkesisht viktim e kohës. Nëse do kështë ndetur në përëndim, Mosineja do të ishte një nga një gratë, ndoshta më me e mërësot, me fjallë me idete saj progresive. Idete saj progresive unë i krasoj me Virginia Woolf, nuk e di nëse me fjallë, besoj se e njini. Me fjallë, ishte një person që shikon të largë, nuk me fjallë filozofi, me fjallë kishte, por në fundit ishte njëri, edhe kjo është e rëndësishme. Në qofë se do kështë lindë, do kështë jetuar në një vënd demokratik, ne nuk e dim se qëpar rrugë Mosineja do kështë e marë në krijim të rinë e saj letrare dhe idejët e saj intelektuale. Ne dhe të qytetërojmë, i thotë në tren, një italian. Nuk ja o kemi kërkuar këtë gjë, i përgjigjet ajo. Kemi dhënë shumë dima në Shqipëri, i thot ai, ja keni dhënë mbretit zogë, si dhe peshqeshat. A i mori me vete dhe me ndonë tani për mërgim. Dikur ne kemi folur, o ju të mdhenjë të Italisë. Sot me të vetëm kujtime, ne nga lekët tuaj s'kemi prekur asë gjë, borç nuk ju kemi, asë nuk ju kemi kërkuar. Jeni shumë e mpretë, zonjush, i thonë. Asë gjete, besh se them të vërtetën. Ju kërkoni dhe ofendoni me fjalë të bukura, unë po mbrohem me të drejtën e vendit tim. Absolutisht, më fjellë, është patriote. Kjo vajza që ndronë atërë, nuk i përkullet askujt. E mbështetur, këtë gjuk ishte, në këtë mënyrë fliste. Këtë gjuk, e. Kjo vajzë me sytë mbyllur, që në fakt mund të në hapë sytë gjithve, në qofë se arim të anjoj më shumë. Dhe unë këtë uroj edhe shpresoj, që në këtë emisionet të kemi kërfishur sa do pak më mëndje në Cecilit Prejush për Mosine Kokolari. Shumë, shpresoj dhe unë shumë. Kam një nevoj të jash zakonshme të kjo të ndodhi, sepse duke trajtuar Mosine në gjithmonë, viktim të regjimit të Hoxhës, këtë kemi bërë, kemi mbajtur largë njojes,
Kur kam qenë në Çamëri, kohë të shkuara, për herë të parë, me një kamerë shqiptare, të gjithë flisin për Çamërinë si plagë, si dhimbje, si gjakë. Dhe në mënyrë të, nuk e di pse, bëra në mënyrë vërtet naive, mendova që nëse unë do bëj të njëjtin reportazh, do të tregoj Çamërinë e shkatruar, Çamërinë që u dhëmb atyre që e lanë, kjo do e bëj nostalgjike për veshët e atyre që e lanë, por jo për shumicën. Dhe unë tregova një Çamëri tjetër, tregova Çamërinë e vlerave historike. Pargës, më shumë të vlerave turistike. Tregova pargën, tregova Sivodën. Ishin tonat, kishin qenë gjithmonë tonat, po ishin jashtëzakonshme, ishin të mrekullueshme. Ato duheshin parë, ato duheshin parë në një dritë tjetër, në dritën jo vetëm të gjakut, por edhe të pasurisë së madhe dhe të shkëlqimit të turizmit. Sepse nuk mund ta njohësh dhe ta duash diçka pa e parë sa e bukur është. E tillë është Mosinea, nuk është thjesht viktimë e komunizmit. Mosinea është një shembull. Shembull është një bukurie bele, është e mrekullueshme, është pa kohë, është pa çmuar, është e pa njohur. Por është nevoja jonë e madhe që ta njohim. Ta njohim atë vajzën që po ndron atje tek një pemë, pse kemi njohur vetëm vajzën me fotografinë e gjyqit të famshëm. Më beson, më ke bërë një nderë të jashtëzakonshëm që më dhe përpara se shkoja në Gjirokastër librin. Se mora me veten dhe vërtet krijova lidhje me Mosinen. Ne Mosinen, e Mosinen ton. Kur një herë, kur fillon të hysh në botën e Mosinës, nuk të shkëputesh kur, të premtoj. Dhe unë të uroj shumë, për çfarë po bën, që më ke dhënë shumë pak mua këtu, por ke shumë të tjera, dhe i futur në një rrugë pa fund, Kënaqësia është e ime dhe unë të falenderoj jashtë mase për mbështetjen. Këto janë mbështetje, për këto ne kemi nevojë. Edhe unë të falenderoj për karafilin e bukur që ke vënë, sepse jemi në kohë festash dhe në kohë karafili është për ata që bën këtë vend, njëri prej cilëve është Mosinë Kokalari. Dhe për vendin, tonë që është vend i bukur. Dhe duhet ta gëzojmë. Kjo është në fakt, jemi në prag të festave të nëntorit, festa për cilat që na bëjnë të mendojmë më shumë për njerëzit që e bëjnë këtë vend. Sidomos jo thjesht ne, mbase jo vetëm ne, por sidomos fëmijët kanë nevojë për shembuj të tillë. Absolutisht. Është do ishte një mrekulli që të kishte libra për fëmijë ku ti tregonin me këtë mbureshim ne, me cilët të mbureshim ne, me cilët zonja, me cilët zotrinë të mbureshim. Po ta bënim këtë me dashuri, edhe jo me urrejtje. T'ja lëmë urrejtjen kohës që kaloi. Tani kemi nevojë ta zbulojmë me dashuri. Po është kundër. Është kundër Mosinës. Mosinëja donte një vend të bashkuar, nuk donte një vend të përçarë. Faleminderit shumë, dashur Nashi, për kënaqësinë që më dhuruat në këtë emision dhe shumë urime, shumë suksese për librin në proces. Faleminderit shumë Rudina, absolutisht e vlerësoj jashtë mase. Faleminderit edhe zonjës Bibika Kokalari. Bibika Kokalari për këtë libër që unë lexova në vendin e dur. Faleminderit e dashur që ule dhe shkrove këtë libër. Faleminderit. Dëruar të shikues, kujtoj takimin ton në një tjetër shqip në Dritare. Do mundohemi të flasim sa më shumë shqip për njerëzit që na bashkojnë. Jo thjesht për ato çfarë ndajnë, që janë shumë, por edhe që na bashkojnë edhe më shumë, duhet vetëm t'i njohim. Sot ishte një emision për Mosinën tonë.